Sektori për punë të brëndshme në Tetov ka përfunduar me aktivitetet përgatitore para fillimit të vitit shkollor, kur edhe pritet që të rritet frekuentimi në shkolla dhe përreth tyre. Duke filluar nga nesër, do të ketë prani të pjestarve të policis në rrugë që të qojnë në shkolla angora 6 të mëngjesit e deri në orën 19 në mbrëmje, pasi që kjo është periuda kur në zënsit shkojnë dhe këthehe në shkollë. Prani të shtuar të policis do të ketë edhe në stacionet e autobuzve dhe të kombi furgonve. Qëllimi i këtyra aktiviteteve është që të sigurohet të rëndë dhe siguri për nxënësit, jo vetëm të shkollave të mesme, por edhe fillestarëve. Policia po ashtu ka apeluar që vozicit të kenë më shumë kujdes kur qarkullojnë pranë shkollave, që të mos parkojnë veturat në trotuar apo kalime për këmsorët, pasi që dënimi për mos dhënje të përparësi kalimit është 300 euro. Po ashtu edhe këmsorëvu këshiloj që të lëvizi në kalimet të shënuara për këmsor dhe të mos qarkullojnë në rrugë. Policia në kohë ka njoftuar edhe autoritetet autoritetet për gjithse për vendosjen dhe mirëmbajtjen e shenjave të komunikacionit, që të marrin masat për menjanimin eventual të paregullësive teknike, me qëllim që komunikacionit të zhvillohet në mënyrë normale, sidomos në afërsi të shkollave, thuet në komunikatën e lëshuar nga sektori për pun të brëndshme në të tofë.